Nuora Garapsodi yn popular Agustin Ukai. Pra sot ja arritëm që limit me ba këtë incizim me datën 31 tetor 1983 në teto. Pra shoku Agustin, urdhëroni në rase doni diçka me than lidhje me këtë rak. La Henri edhe Ardi, mirë që u gjetëm, ma vetë e duj. Edhe ju mërë si kiri arë. Ju rrishim nërën ma vetë e në respektim. Une si Agustini me këtë grupin dim, jem aq i knaqën që jeni aq simpatizus të muzikës tonë, muzikës tonë, kohtohet, folklorikës, shqiptare. Jemi të obligum dhe ditërum që të knaqim dhe të dëshmilojmë me kam e valë dhe satë mëjmë e satë dim. Që keni këto përkujtim, përsi në atëroni, dhe ne dhe të dojmë se të harrojmë juve. As pak. Në të në shumë kontestim, shumë falimderit dhe miru pashim. Po, shumë nërë, falimderit. Thank you.
sinns ute. Yeah.